Te kampionët e Skënderbeut në këto ditë të fundit majit, më shumë ka lojtarë që përfiten se do t'ikin, ndërsa afrimet janë me pikatore. Zyrtarisht nga Korçarët është larguar Ditmar Bici drejt Kuksit. Ribaj është pothuajse i larguar, ndërsa vazhdon telenovela Muzaka, emri të cilit është i përfolur te shumë skuadra. Po kështu, Gvozdenovic dhe Tomic më shumë duken larg se sa afër me Skënderbeun. Nga ana tjetër, bomberi i Superligës Pejic i ka vënë kushtet reja presidentit Takaj, nëse do që kroati të qëndrojë edhe një sezon me Skënderbeun. Skuadra e Josës ka mbyllur marrëveshjet me Sefën dhe Berishën, e po kështu edhe rasti Zhdrella, duket një punë e kryer. Teksa shikon se 6 lojtarë o janë larguar ose janë pranë largimit, ndërsa në kampin tjetër ka vetëm 3 të ardhur, balancat anojnë nga të ikurit, çka do thotë se skuadra kampione urgjentisht duhet të hedhë syt nga futbollistët e tjerë, pasi shumë shpejt i duhet përballet në eliminatoret e Champions League. Tekniku i skuadrës Mirel Ljosa ka bërë të ditur se në stërvitjen e fillim qershorit i pret të gjithë lojtarët, me të cilët fitoi titullin kampion. Por me të gjitha gjasat, 6 lojtarë pritet t'i mungojnë në apel.